këtë situatë pozitive dhe të mos pasur asnjë të infektuar në ambientin tonë. Kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj lutem vëmendjen dhe kujdesin tuaj personal për gjithë secili prej tyre. Veçanërisht me kolonel Lullajn diskutova edhe për Heratin, ku ka një numër shumë të madh të karantinuarish, edhe për vëmendjet dhe veçantë atje do të lutesha Çuni dhe Cahani këtë çështje të ndihmit me prioritet. Sikurse edhe ne këtë do të ndjekim me prioritet pjesën ton të nevojave tuaja, qoftë për pjesën e mbrojtjes, të masave mbrojtëse, qoftë për çdo nevojë tjetër që mund t'u lindë në këtë situatë të vështirë. Në përgjithësi, zonja ministre, situata është e mirë. Ne nga gjendja shëndetësore, jo vetëm e efektivit, por edhe familjarët e tyre janë shumë mirë. Mirëdita, zonja ministre. Përshëndetje shumë miqësore nga Shepi. Jemi shumë ndoshë mirë në kryet herës, po them këtë, se është më rëndësishmja. Dhe me kemi realisht një situatë të qetë psikologjikisht dhe nga ana shëndetësore të gjithë mirë, që nga dita parë që ka fillu warning të në Shep nga autoritetet, stafi im ka marrë gjithë masat e nevojshme për të kontaktuar dhe për të majtë lidhje direkte 24 orë në 24 në 7 ditë jashtë me gjithë personelin që është në varësi të zyrës time, përfshi këtu misionet dhe në trupa që kemi në NATO Command Structure dhe NATO Force Structure. Kemi krijuar përveçse 6 student ushtarak, 5 prej të cilëve pas vendimit të Ministrit të Mbrojtjes Italian për mbylljen e akademive ushtarake në datën 12 mars, u bë mundur që 5 prej tyre në datën 14 mars të kthehen pranë familjeve të tyre dhe aktualisht ndodhen të vetë karantinuar dhe po ndjekin leksionet online. Edhe studenti i vetëm që ka ngelur në Akademinë e Dedaris në Livorno, edhe ai ndodhet shumë mirë i strehuar në Akademinë e Dedaris dhe ndjek me leksionet online. Me kënaqësi ju jap një lajm të mirë që forcat tona në mision në Afganistan janë të gjitha shëndosh dhe nuk kanë as simptom të gjinjes gripe apo të simptomat të virusit COVID-19. Po. Kemi një komunitet përveç pjesës ushtarake, jemi dhe 28 familjarë dhe ushtarak këtu në kampusin e Shepit. Po. Gjallë shëndetëture është shumë e mirë, pa asë një shqetësim dhe i dashti. Përshëndetje, kolonel, si kaloni, si jeni? Faleminderit. Edhe unë jam mirë, njëkohësisht edhe zvendësja ime dhe familje saja, po kështu. Falmasave të mëmara, gjendja shëndetësore dhe morale e personelit, e familjes time të madhe këtu në port që përbohet prej 29 vetësh është e mirë. Familje dhe pjesë në Athinë, që të gjithë i kam kontaktuar një nga një dhe çdo ditë janë shumë mirë, kanë folur me familjet e tyre, i kanë edhe familjet në rregull,